Mirë se ju gjeta në mësimin tonë të radhës për lëndën e diturisë së natyrës në klasën e 5 dhe sot do të marrim sërish dy tema. E para do të jetë veprimtari praktike e teatri me hije dhe e dyta do të jetë ngjyrat e një trupi. Hije, teatr me hije, ngjyra, trup. Besoj se ngjyra dhe trupa keni parë plot, po a ju ka ndodhur të ndiqni ndonjëherë teatr me hije? Është bukur. Është shumë emocionues dhe shumë i këndshëm. Do të rikujtojmë nga mësimet e mëparshme, masinë e dritës dhe masinë e hijes, dhe ato janë të ndryshme dhe masia e hijes varet nga masia e trupit që është ndriçuar. Sa më i madh të jetë trupi, aq më e madhe është dhe hija. Dhe ja te kemi figurën e parë, hija e vllajt është më e madhe se hija e motrës. Distanca ndërmjet burimeve të dritës dhe trupit që ndriçon atë. Burimi i dritës është elektriku dhe trupi që vjen ndriçuar është arushi. Tek largohet burimi i dritës, arushi vjen më pak ndryçuar, tek i afrohet burimi i dritës arushit, hija e tij është më e madhe. Distancat e trupit deri në vendin në të cilin shfaqet hija, pra edhe nga kjo varet nga distancat e trupit. Pra nëse trupi është afër burimit dhe nëse ai qëndron larg burimit të dritës, hija e tij tek ai është larg burimit të dritës është e vogël, por tek trupi afrohet burimit të dritës, hija e tij fillon dhe zmadhohet. Jemi dhe do të flasim për hijet, bardhezi, ngjyra dhe jemi sërish në klasën e 5 dhe lënda e diturisë së natyrës. Veprimtari tematike për sot ne do të kishim teatrin me hije. Lidhur me teatrin me hije, unë do t'ju boja me dije që ai ka filluar shumë kohë më parë, kur shkrimi nuk kish lindur ende, pra shte për i vjetër, i përket lashtësisë së dy vendeve, në Kinë dhe Indonezinë e lashtë, tregimtarët përdorin marionetat për të rrëfyer historitë e tyre. Tregimtarët e çdo fshati ishin mjeshtrat të cilët përdornin veprimtaritë e tyre në teatrin me hije. Teatri me hije bënte lëvizjen e marionetave, pra mjeshtrat lëviznin marionetat në shkallësi, por kishte raste jo vetëm me duar, por duke përdorur në të edhe këmbët. Gjatë shfaqes, ata përpiqeshin të ushtronin dhe të kishen menaxhim dhe të efekteve muzikore. Ndiqni me kujdes, kjo është një teatr hijesh, ju shikoni disa modele duarsh të menaxhuar dhe hijet e tyre të dhëna. Kjo është dora dhe gjithçka me të zezë janë hijet e vendosura, pra siluetat e dhëna në mur. Nuk kemi gjë tjetër veç se, kur një objekt vendoset midis burimit të dritës dhe ekranit, formohet hija e tij. Burimi i dritës është përballë objektit dhe objektet janë duart, dhe ekrani është muri dhe në të shfaqet silueta. Nëse duart do t'i vendosim në të tillë mënyrë, siç e ka vendosur autori, pra kështu, ndiqni me kujdes, të kapura, nëse do t'i kapnit siluetat e tyre, do t'ishin çfarë? Do t'ishte një ujk, do t'ishte një shqiponj, do t'ishin dy gishtat ngritur, pra në një farë mënyre simboli i paqes dhe i liris, do t'ishte një shqiponj tjetër, do t'kishim një pat në rastin e dhënë, dhe do t'kishim dy duar tamam të një ujku apo të një qeni. Mos harroni, hija e objekteve quhet si luetë, e kemi marrë dhe në mësimet e mëparshme. Teatri me hije, ky është teatri me hije dhe këto janë marionetat. Ky është mjeshtri që i lëviz marionetat, të cilat janë kukullat dhe po të shikoni kanë fije të tyre. Mjeshtrat e marionetave kanë shkallësit plota. Kanë shkallësit plota dhe shpeshherë ata nuk përdorin vetëm duart, por ka raste edhe këmbët. Uroj të keni rastin në jetë të shikoni teatr me hije dhe teatr me marioneta, sepse është vërtet i bukur. Shfaqjet e vogla të teatrit me hije. Do duja që secili nga ju në klasë të krijonte një veprimtari të shfaqjeve të vogla të teatrit me hije, po për këtë do t'ju duaj se çfarë historie do t'tregoni dhe si do ta ngrihni atë në bazë të veprimtarisë tuaj. Çfarë mjetesh do të përdorni dhe këto do t'i marrim më vonë. Do të vendosni marionetat dhe do t'i ndërtoni ato. Do filloni të prisni format në kartona të ndryshëm dhe t'i zbukuroni ato me gërshor. Mos harroni të bëni me sy dhe gojë personazhet në format e vizatuara. Çfarë këshille do t'ju jepi atjetër? Gjiti një shkopin të marionetave, bëni një shtëpi, disa prova para se të shfaqni për para shokëve tuaj.
teatrin e hijeve dhe paraqiteni përpara klasës dhe pregatiteni ato. Ju kam dhën hapat. Po, ju kam dhën hapat e menaxhimit një shfaqjeje të vogël në teatrin e hijeve, por në këtë rast do t'jap ato çka janë komponentët më të rëndësishëm në menaxhimin e këtij teatri hijesh. Janë mjetet e nevojshme dhe si mjetet e nevojshme ju do të merrni kartona, disa shkopinj, mund të përdorni dhe pipat e kujt do të thoni unë, që pini lëngjet, pini qumshten. Mund të përdorni shkopinj të degëve të pemëve mos i kpusni pemat, ë? Por shikoni të gjeni prej tyre të këputura dhe të menaxhuara. Mos harroni të keni gërshor, shirit në gjitës, burim drite u duhet pa tjetër. Burim drite lamp ose elektrik dore, si që kanë djemt dhe vajzan në të dhënë. Ju duhet dhe një ekran, mund të mos përdorni ekran, por mund të përdorni një mur të pa veshur ose të pa lyer me ngjyra dhe ngjitur fotografira në të, po të jetë një sipërfaqe e pastër. Burim i dritës, ja tek janë 2 mish moshatarët tuaj, këta kanë vendosur të bëjnë teatrin e marionetave me krokodila, apo me gjejeni jo çfarë. Njëri prej tyre është krokodil, po bëjnë silueta të ndryshme kafshush. E kanë marrë, e kanë prerë me shablon, pra ju duhet një veprimtari e bukur në bashkërendim me veten, me familjarë, ose pse jo me shok. Ju duhet që ato t'ingjisni, ju dha shporosi më duket, ti vendosni atyre gojën dhe syrin që të jenë të plot dhe të bukur me të gjithë elementët, dhe tek drita i godeta taj, shikoni, ndishti në mur siluetat e kafshëve që foglushët kanë prerë, ngjitur dhe menaxhuar në teatrin. Pra çfarë ishte kjo që ju do të bëni për klasën tuaj? Nuk është gjë tjetër veç se një shfaqje e vogël e teatrit të hijeve. Dhe ju do të kënaqeni pa mas. T'ju jap një këshill tjetër. Këshilla tjetër është mos ja tregoni shokëve se cilët do të jenë personazhet të cilët ju do të bëni në teatrin tuaj, sepse kështu do të ishte më bukur dhe do të sillnit në klasë një harmoni të plot të situatave të ndryshme. Nëse voglushët kanë zgjedhur kafsh, ju mund të sillni një teatr me figura gjeometrike. Ju mund të sillni një teatr të bukur të një situate familjare ndërmjet mamit, babit, sepse unë ju thash që përdoreshin në marionetat e tyre, ata kishte shpesh që në teatr përdornin dhe muzikën si komponent shoqërues. Vini dhe një muzikë të bukur dhe bëni një teatr të këndshëm. Jetik janë modelet që voglushët kanë zgjedhur për të bërë teatrin e tyre të hijeve, ky është ekrani. Jetik janë shkopat dhe marionetat e prera dhe të vendosura. Mjetet dhe njëherë që do t'ju nevojiten janë kartonat, disa shkopin, gërshor, shirit ngjitës, burim drite, këto mos harroni dhe do ishte mirë që burimi i dritës të ishte shumë ngjyrosh dhe ekrani i saj. Shikoni pak. Është një kitarë, besoj se e patë, është një maçok, është një hanë, është një lëpë që fluturon, dhe tjetra, çfarë mund të jetë kjo këtu? Bëhuni kreativ dhe krijoni skena të bukura. Do t'ju thoja diçka, nëse do njëri nga ju është gestor, siç ka mund fëmijë të gestor dhe të gëzuar në klasë, jam e bindur që do të krijoni situata që do të sjellin të qeshura dhe kënaqësi pafund. Do të kemi, si tem të dytë ju përmenda ngjyrat e trupit. Do të flasim për ylberin. Ylberin besoj se e keni parë të tërë dhe kurrezet e diellit godasin me një këmbë të caktuar pikat e ujit në ajër, atëherë formohet ylberi. Ylberin mund ta shohim gjatë kohës kur bie shi dhe dielli ndriçon, pra tek kemi diell dhe bie shi, në atë moment shfaqet ylberi dhe ja tek është. Pra po bie shi, ajri është i lagët, dielli është prezent dhe ngjyrat e ulberit duken. Në përgjithësi në Tiranë është një fenomen që ndodh shpesh tek bieshi, por ata që jetojnë në male mund ta kenë prezent dhe diellin dhe ulberin më shpesh se tek ne. A shpjegohet ulberi nga shkencëtarët? Po ju them po, ai shpjegohet nga shkencëtarët dhe ka filluar të shpjegohet që nga periudha e Aristotelit, i cili jetoi në shekullin e 4 para erëson. Ai mendonte se ulberet formoheshin nga pasqyrimi i dritës së diellit dhe një këndi të caktuar. Ndjekim me kujdes. 500 vjet më vonë shkencëtari arab, njëri prej tyre hodhi iden se ulberi është një lloj shëmbëllimi, si ai që formohet nga një pasqyrë. Në këtë rast, rolin e pasqyrës e luante
kush, do të thonit ju. E luan të reja që pasqyron të dritën e diellit. Shkencëtari arab pra 500 vjet më vonë tha që ndodh pasqyrim. Edhe ja te kemi një fenomen tjetër të ndryqimit dhe dritës. Rreth 950 vjet më parë, një shkencëtar tjetër kinez, i cili u quajt Shen Kou, dha një ide të tillë lidhur me Uberin. Ai mendon se ato do të krijoheshin nga përplasja e dritës së qiellit, së diellit me shiun. Pra përplasja e dritës së diellit me shiun. Shikoni një lëndin të bukur me lule, një pranverë të këndshme. Një lulëzim të panë, një ngjyrim të përkryer, dhe kësaj fotoje prezenca e Ulberit i jep akoma më tepër emocion dhe bukuri. Kush është zotria dhe çfarë ka thënë Isaac Newton, shkencëtari anglez, i cili e përcaktoi sakt krijimin e Ulberit rreth 300 vjet më parë. Ai tregoi se drita e diellit, e quajtur ndryshe drita e bardhë, shpërbohet në ngjyra të ndryshme. Pra kujdes, Isaac Newtoni e qua dritën e diellit një dritë të bardhë, e cila shpërbohet në ngjyra. Sytan nuk arrin të shohin këtë ngjyra të ndara nga njëra tjetra. Pra ne e shohin dritën të bardhë, por ajo nuk është e tillë pasi sytan nuk e shohin këtë gjë. Kur një rrezë e dritë e kalon nga një lëndë në një lëndë tjetër, ajo ndryshon drejtimin e përhapjes. Kjo quhet përthyerje e dritës, po njihemi me përthyerjen e dritës dhe mënyrën se si krijohet ajo. Pra edhe një herë kujdes, kur një rrezë e dritë kalon nga një lëndë në një tjetër, ajo ndryshon drejtimin e përthyerjes. E mani mend pasqyrën, dritën që binte mbi pasqyrë dhe këndin që bënte ajo në këndin e pasqyrimit. Ky është sqarimi lidhur me. Kjo quhet përthyerje e dritës. Këndi i përthyerjes ndryshon në varësi të ngjyrave të dritës. Zotria i dhënë në foto është Isaac Newtoni dhe Isaac Newtoni thotë që drita ka ngjyrë të bardhë, po te kalon në një objekt ajo bën shpërthimin e saj, pra në dallimin e ngjyrave që janë element përbërës të saj. Isaac Newtoni, ky është një prizëm. Kjo është drita e bardhë që vjen dhe tek përshkon prizmen, ajo bën përthyerjen e saj në ngjyra. Isaac Newtoni, për të treguar se drita është e bardhë dhe në të ka përzierje ngjyrash, ka përdorur një prizëm qelçi. Pra çfarë prizmi ishte ky këtu? Ishte një prizëm qelçi. Kur dilte nga prizmi, pra në momentin që drita e bardhë hyri në prizëm dhe në këtë pjesë ajo ka dalë nga prizmi, çfarë ndodh? Drita shpërbohej në ngjyra të ndryshme. Dhe cilët janë ngjyrat e dritës? Dhe ngjyrat e dritës janë e kuqe, portokalli, e verdhë, e gjelbër, e katër, blu dhe vjollcë. Kur rrezet e dritës së diellit kalojnë përmes pikave të ujit dhe përthyen në to, atëherë kemi formimin e Ulberit. Pra, pikëzat e ujit nuk janë gjë tjetër veç se prizmi prej qelçi në përthyerjen e dritës. Drita vjen e bardhë, tek bie në pikëzat e ujit, ajo shpërbohet, përthyet dhe tak dalin të gjitha ngjyrat e Ulberit. Mos harro, shkencëtarët i japin vazhdimisht idetë e tyre lidhur me çdo dukuri që ata gjejnë, ama ata i bazojnë ato vetëm në vëzhgime dhe të dhona, si dhe në përmbledhjen e eksperimenteve dhe kryerjen e tyre që bëjnë. Idetë mbi dritën kanë ndryshuar historinë e njerëzimit dhe në çështë votore vijnë nga lashtësia dhe deri në zgjidhjen e saj. Në menaxhimin e plot dhe gjetjen e Isaac Newtonit. Për të gjetur që drita e bardhë është përzierje e ngjyrash, Isaac Newtoni përdori një prizëm qelçi. Kur dilte nga prizmi, drita shpërbohej në ngjyra të ndryshme. Pra kujdes, drita është e bardhë, po tek hyn në prizmin, ajo shpërbohet në ngjyra të ndryshme. Dhe ngjyrat e dritës janë plot kush, e kuqe, portokalli, e verdhë, më pas e gjelbër, e kaltër, blu dhe vjollcë. E gjelbër, e kaltër, blu dhe vjollcë. Pra këtu janë ngjyrat e Ulberit, detyrë shtëpie. Kemi folur sot për hijet, bardhëzi, për ngjyrat, prizmin, Isaac Newtonin dhe shkencëtarë të tjerë. Çfarë përdori Newtoni për të marrë dhe për të dhënë të rijat e formimit të Ulberit? Ky është një Ulber. Ju mund të vizatoni ato shumë bukur dhe mund të kënaqeni me ngjyrat e tij, dhe ngjyrat e tij i vinë, ndiqeni me kujdes, deri nga e kuqja dhe deri në vjollcë.
Pra elberi është një larm i ngjyrash, ashtu siç dhe vetë natyra. Tek vjen përcaktimi i detyrës së shtëpisë. Faleminderit. Miru takofshim në mësimet e radhës.